Zëri i rinisë. Rini e Krishtit do të shkojmë me krah, do themi predikim që Zili na fal, na pregji dhe u me dëshirë të zjarr, dhe ne u nisëm me agimin. Të dashur dëgjues të radios Ngjallja, jeni në FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, 88.7 MHz në Korçë, 93.4 MHz në Elbasan, 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në websajtin ton, radiongjallja.org. Në emisionin e sotëm do të ndiqni dashuria për Perëndin dhe të afërmin ton, të krishterët dhe dëshmia e tyre në rrjetet sociale në internet. Sepse u nis prej vendit të keq, njerëzia u përujnë dhe nuk duroi më, dhe dagët si vish lopata thyena. Dashuria për Perëndin dhe të afërmin ton. Sa më e pastër është zemra, aq më e madhe bëhet ajo. Si rrjedhim, ajo është në gjendje të gjejë hapësirë për më shumë e shumë dashuri. Sa më e mëkatshme është, aq më e tkurrur bëhet. Si pasojë, hapësira për dashuri është shumë e paktë. Ajo kufizohet nga një dashuri e rreme, egoizmi. Të duash Perëndin me gjithë shpirt do të thotë të mos kesh asnjë dëshirë kundrejt gjërave të kësaj bote. Do të thotë të përmbushësh vullnetin e tij, jo vullnetin ton, në të gjithë gjërat. Të duash Zotin me tërë shpirtin, do të thotë gjithnjë të kesh mendjen tek ai. Të rrënjosësh shpirtin vetëm tek ai dhe të nënshtrosh vullnetin tënd tek vullneti i tij, në çdo rrethant të jetës. Si në gëzime, ashtu edhe në hidhërime. Të duam Perëndin me gjithë fuqinë tënde, do të thotë ta duash atë në mënyrë të tillë që asnjë fuqi kundërshtuese, as ndonjë rrethane jetës të jetë në gjendje të na ndajë nga dashuria e Perëndisë. Të duash Perëndin me gjithë qenien tënde, do të thotë të mendosh gjithnjë për të, për mëshirën e tij, për vuajtjet e tij, shenjtërinë, urtësinë, fuqinë, për veprat e tij, dhe të smbrapsin veten nga çdo formë mendimeve boshe e të këqija. Të duash Perëndin do të thotë të duash drejtësinë me gjithë shpirtin tënd dhe të urresh të keqen siç shkruhet. Ti e do drejtësinë dhe e urren të keqen. Të duash Perëndin do të thotë të urresh vetveten, pra njeriu e vjetër, njeriu mishor. Në qoftë se dikush vjen tek unë dhe nuk urren veten e vet, ai nuk mund të jetë dishepulli im. Të duash Zotin do të thotë të zbatosh porositë e tij. Ai që më do mua, ai zbaton fjalët e mia. Ai që nuk i zbaton fjalët e mia, nuk më do mua. Si mund të duam Perëndin me gjithë zemrën tonë, me gjithë shpirtin tonë dhe me gjithë fuqinë dhe qenien tonë? Me gjithë zemrën tonë do të thotë të pandar. Jo të ndash dashurinë ndërmjet Perëndisë dhe botës, apo ndërmjet Perëndisë dhe krijesave. Për shembull, nëse luteni, lutuni me gjithë shpirt të pandar, të mos e lejoni veten të shushatet. Jini plotësisht në Perëndin, në dashurinë e tij, me gjithë shpirtin tuaj, që do të thotë ta doni atë me gjithë shpirtin tuaj, jo vetëm me mendjen tuaj, por me gjithë fuqinë tuaj. Kur ju zbatoni ndonjë prej urdhëresave të tij, zbatojeni atë me zell, me mund dhe me gjak, duke dhënë jetën për të, në qoftë se është e domosdoshme, dhe jo me plogështi dhe në mënyrë të pavullnetshme. Dashuria për Perëndin nis të shfaq veten dhe të veprojë brenda nesh, kur ne fillojmë të duam të afërmin si veten tonë, dhe nuk e kursejmë veten ose diçka që na përket për të, sepse ai është imazhi i Perëndisë. Sepse ai që nuk do vëllain e vet të cilin e ka parë, si mund të dojë Perëndin të cilin nuk e sheh? Ne qëndrojmë përpara altarit të Perëndisë, përpara pranisë së vetë dashurisë së trupëzuar, dhe nuk kemi dashuri për njëri tjetrin. A nuk është për të ardhur keq? Dhe më keq akoma, a nuk duhet të shqetësohemi për të? A nuk duhet të kujdesemi për të? Por dashuria nuk vjen vetë. Ne duhet të përpiqemi për të afruar atë me mund të jashtëzakonshëm. Ne jemi mësuar me veprat e Perëndisë dhe i vlerësojmë ato shumë pak.
Madje asnjëriu nuk e vlerësojmë ashtu siç duhet, i cili është vepra më e madhe dhe mrekullia e hirit dhe e Perëndisë të plotfuqishëm. Shihni çdo njeri, s'ka rëndësi nëse është ose jo pjesëtari i familjes tuaj ose i huaj për ju, përherë si diçka të re në botën e Perëndisë, si mrekullinë më të madhe të Perëndisë. Nderoni dhe respektoni çdo njeri si veten tuaj në mënyrë konstante, të pandryshueshme. Ai që është i pacip ndaj njeriut, është i pacip ndaj Perëndisë, siç jemi shumë prej nesh. Respektoni tek njeriu imazhin e madhërueshëm, e paçmueshëm të Perëndisë, dhe tregohuni të duruar kundrejt mëkateve dhe gabimeve të njerëzve të rënë, në mënyrë që Perëndia të tregohet i duruar me gabimet dhe mëkatet tuaja, sepse kundërshtari i Perëndisë dhe i ratës njerëzore, duke mos qenë në gjendje të shprehë të keqen e tij tek Perëndia, përpiqet ta shprehë atë tek imazhi i tij, njeriu. Është e nevojshme që fjalët e mëposhtme të skaliten në zemrat tona. Duaje të afërmin tënd por si veten tënde. Këto fjalë duhet të drejtojnë zemrat tona kur takohemi me cilin do në çdo kohë. S'ka rëndësi nëse ai vjen tek ne ose ne shkojmë tek ai. Nëse ne duhet të bëjmë ndonjë punë për të, ose t'i japim atij diçka, ose thjesht të bisedojmë me të. Mbartni në zemrën tuaj fjalët, duaje si vetveten, dhe bëni luftë të pandërprerë me veten për ruajtjen e këtyre fjalëve të gjalla të Zotit. Detyroni veten të doni të tjerët, duaje çdo njeri por si vetveten. Që do të thotë të mos dëshironi për të asgjë që nuk do ta dëshironit për veten. Mendoni, ndjeni për të ashtu si do të mendoni dhe do ndjenit për veten tuaj. Mos dëshironi të shihni tek ai asgjë që nuk do dëshironi të shihnit në veten tuaj. Mos lejoni kujtesën tuaj të mbajë gjallë ndonjë të keqe të bërë nga të tjerët ndaj jush. Ashtu siç do dëshironi që të keqen të bërë nga ju, ta harronin të tjerët. Mos imagjinoni qëllimisht në veten tuaj ose në të tjerët diçka të keqe ose të pamoralshme. Besoni se të tjerët janë dashamirës, ashtu siç jeni ju, dhe nëse ju e shihni qartë se ata janë keqdashës, bëni për ta ashtu siç do bënit ndaj vetes tuaj dhe jo ndryshe. Dhe ju do të gjeni në shpirtin tuaj bekim dhe paqe të madhe. Ai që qëndron në dashuri, qëndron në Perëndinë dhe Perëndia në të. Të duash të afërmin por si vetveten do të thotë të bashkohesh me të në gëzimet dhe hidhërimet e tij. Ta ushqesh e ta veshësh nëse ai ka nevojë për ushqim dhe veshje. Të thithësh, si të thuash, të njëjtin ajër me të. Ti konsiderosh këto të njëjta si për veten tënde. Dhe të mos i numërosh si virtyte ose si vepra të dashurisë për të afërmin. Që të mos bëheni krenar për to, sepse ne jemi gjymtyr të njëri tjetrit. Për të kuptuar nëse ju e doni të afërmin tuaj sipas Ungjillit, analizoni veten kur të tjerët ju ofendojnë, ju përqeshin, ju shajnë, ose nuk ju respektojnë ashtu siç i respektoni ju. Ose kur vartësit gabojnë ose janë neglizhent. Në qoftë se ju nuk e prishni qetësinë në të tilla raste, nuk mbusheni me urrëtie, armiqësi, zemërim, në qoftë se vazhdoni t'i doni këta persona po aq sa më parë, atëherë ju e doni të afërmin tuaj sipas Ungjillit. Por nëse ju nervozoheni, zemëroheni, shqetësoheni, atëherë ju nuk e doni sipas Ungjillit. Në qoftë se ju doni vetëm të afërmit tuaj, çfarë ndryshimi keni nga të tjerët? Perëndia është i duruar dhe i mëshirshëm ndaj jush. Këtë ju e përjetoni shumë herë çdo ditë. Jini të duruar dhe të mëshirshëm ndaj vëllait tuaj, duke përmbushur fjalët e apostullit që flet për dashurinë. Dashuria është e durueshme, plot mirësi. Ju dëshironi që Zoti t'ju gëzojë me anë të dashurisë së Tij. Nga ana juaj gëzoni të tjerët nëpërmjet dashurisë, butësisë dhe mirësisë suaj. Gëzohuni në çdo rast të ofrimit të mirësisë suaj tek i afërmi juaj, si një krishter i vërtet, që përpiqet të grumbullojë sa më shumë vepra të mira të jetë e mundur, veçanërisht thesaret e dashurisë. Mos u gëzoni kur të tjerët ju tregojnë mirësi dhe dashuri. Konsiderojeni veten jo të denjë për të. Gëzohuni kur ju jepet rasti të shfaqni dashuri tek të tjerët. Shfaqeni dashurinë thjesht, duke sjellë ndërmend se dashuria është vetë Perëndia. Duaje të afërmin por si vetveten. Sepse duke dashur të afërmin ju doni veten tuaj.
ndërsa duke urryer të afërmin, ju dëmtoni shpirtin tuaj. Mbi të gjitha ju urreni vetë shpirtin tuaj. Mos përçmoni asnjëri. S'ka rëndësi çfarë ose kush është ai, por silluni me respekt dhe mirësi ndaj kujdo. Mbi të gjitha ndaj të varfërve, si njerëz që meritojnë ngushëllim, mëshirë dhe keqardhje. Përndryshe ju do të plagosni keq shpirtin tuaj. Përbuzja ndaj krijesës prek krijuesin, prandaj kurrë mos guxoni të thoni fjalë të tilla si: unë nuk e pëlqej fytyrën e atij njeriu, ndonse ai mund të jetë një njeri i mirë. Sepse kjo është një urrëtie dallëzore për krijesën e Perëndisë. Kujtoni gjithnjë se çdo njeri është imazhi i Perëndisë dhe se e tërë lavdia e tij është brenda tij, në shpirtin e tij. Njeriu shikon pamjen, Perëndia sheh shpirtin. Krishti, biri i Perëndisë, nuk pati turp të na quante vëllezër, ne mëkatarët. Prandaj mos kini turp të quani të varfrit, të panjohurit, njerëzit e thjesht, vëllezërit tuaj. S'ka rëndësi nëse ata mund të jenë të afërmit tuaj sipas gjakut ose jo. Mos u sillni me krenari kundrejt tyre, mos i përbuzni, sepse ne jemi të gjithë vëllezër më Krishtin, të gjithë të lindur prej ujit dhe frymës brenda pagëzimores, si rrjedhim të gjithë fëmijët e Perëndisë, të gjithë të ushqyer me trupin dhe gjakun e birit të Perëndisë. Misteret e kishës celebrohen mbi të gjithë ne dhe ne të gjithë themi lutjen e Zotit. Në qoftë se unë përbuz ose urrej dikë, kjo tregon se në mënyrë të paligjshme unë lartësoj dhe dua veten time. Zemra jon vazhdimisht na legaton, në mënyrë të fshehtë na lartëson, duke ulur të tjerët, por vazhdimisht duhet të shohim mëkatet tona të panumërta, për të gjykuar vetveten, për të lotuar për veten. Atëherë nuk do të kemi kohë të vërejmë gabimet e të tjerëve dhe të dënojmë të afërmit tanë për to, ose t'i përbuzim ata, por duhet t'i vlerësojmë ata, sepse ata janë shumë herë më të mirë se sa ne, në shumë gjëra. Duaje çdo njeri pavarësisht rënies së tij në mëkat. S'ka rëndësi mëkatet. Kujtoni që njeriu është ende imazhi i Perëndisë. Dobësitë të tjerëve na bëjnë përshtypje, por edhe ne nuk jemi pa to. Ndoshta gjenden më shumë tek ne se sa tek të tjerët. Të paktën për sa u takon mëkateve, njerëzit janë të barabartë, sepse të gjithë mëkatuan dhe u privuan nga lavdia e Perëndisë. Pra, përveç se të duam të tjerët, ne duhet të durojmë të tjerët dhe t'i falim, me qëllim që edhe ne të mund të falemi. Prandaj me gjithë shpirtin tuaj, respektoni dhe doni tek çdo njeri imazhin e Perëndisë, duke mos parë mëkatet e tij, sepse vetëm Perëndia është i shenjtë, vetëm Perëndia është pa mëkat. Dhe shihni se sa shumë na do ai, sa shumë ka bërë dhe bën për ne duke na ndërshkuar me plot mëshirë dhe duke na falur më tepër. Vlerësojeni gjithashtu njeriu pavarësisht nga mëkatet e tij, sepse ai gjithnjë mund të ndreqet. Dashuria e Perëndisë është kaq e madhe, kaq e pafund, aq sa përpara saj, gjithë antipatit, armiqësitë dhe urrëtitë njerëzore bëhen të parëndësishme dhe duken të venitura tërësisht. Kjo ndodh për shkak se dashuria e Perëndisë për ne është e pakufishme dhe armiqësia njerëzore kaq e parëndësishme. Sa Zoti na dënoi ne të gjithëve të duam armiqtë tanë, të bekojmë ata që na mallkojnë dhe të bëjmë mirë për ata që na përsekutojnë. Ne banojmë në dashurinë e Perëndisë, atëherë çfarë vlere ka nëse njerëzit janë dashakeq kundrejt nesh? Çfarë mund të bëjnë ata kundër nesh kur Perëndia na do kaq shumë? Ne jemi errësuar nga veset tona dhe nuk e kuptojmë marrëzinë e llahtarshme të sjelljes tonë. Por kur Zoti na ndriçon me dritën e hirit të Tij, atëherë si të zgjoheshim nga gjumi, ne kuptojmë qartazi këtë marrëzi të stërmadhe të ndjenjave, mendimeve, fjalëve dhe veprave tona. Zemra jonë e cila deri në këtë moment ishte ngurtësuar zbutet, e keqja largohet dhe zëvendësohet me mëshirën, mirësinë dhe bujarinë. Prandaj ne duhet të duam edhe armiqtë tanë, siç është shkruar. Duajini armiqtë tuaj, bekojini ata që ju mallkojnë dhe lutuni për ata që ju përndjekin. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 5, vargu 44. Mistike thellësisht për ty o Krisht të djegë zemrën time, prandaj të frim të
sysh të natës në rësirën e qeta. Dhe unë me gjitë zemër një lutje po të bëj, ndërkëm të fronit tonë për të sjellë unë një shpirt. Dhe unë me gjitë zemër një lutje po të bëj, ndërkëm të fronit tonë për të sjellë unë një shpirt. O Krishtim të jap premtim të shenjtë, në përmbarim të tokës për të shkuar, me zelde të panumërt e të shumtë nga zëllim, shumë njerëz të pabes për të ndriçuar. Premtim të shenjtë të jap dhe të lutem thellësisht, ndërkëm të fronit tonë për të sjellë unë një shpirt. Premtim të shenjtë të jap dhe të lutem thellësisht, ndërkëm të fronit tonë për të sjellë unë një shpirt. Premtim të shenjtë të jap dhe të lutem thellësisht, ndërkëm të fronit tonë për të sjellë unë një shpirt. Të krishterët dhe dëshmia e tyre në rrjetet sociale në internet. Sot në botë numërohet një numër marramendës përdoruesish të internetit dhe veçanërisht të rrjeteve sociale, dhe trendi është gjithnjë në rritje. Jemi tashmë të vetëdijshëm që përfitimet nga interneti dhe rrjetet sociale janë të shumta, por kërkojnë dallueshmëri dhe përgjegjësi që të shihen vërtet si të tilla. Kur përdoren ashtu siç duhet, ato mund të krijojnë mjaft mundësi për kishën që të shpallë aty të vërtetat e saj dhe të praktikojë misionarizmin e vet. Por kujdes! Rrjetet sociale mund të ofrojnë vetëm një zgjidhje afatshkurtër, një zgjidhje teknologjike për të njohur më thellë problemet që ekzistojnë në shoqërinë e sotme. Mirëpo lidhja që njerëzit po krijojnë me rrjete të tilla sjell shpeshherë ngurimin e personave për të qenë në kontakt me shoqërinë, për të ndarë gjëra së bashku dhe për të qenë pjesë e një ambienti dhe situate sociale, që kërkon prezencën tonë edhe trupore. Gjithashtu duhet të jemi të kujdesshëm dhe për kohën që na marrin rrjetet të tilla. Tashmë prej shumë studiuesve, rrjetet të tilla quhen të rrezikshme për shoqërinë sepse mund të krijojnë varësi, po aq të rrezikshme sa edhe droga apo fenomene të tjerë të ngjashëm. Në këtë sens, ndërkohë që rrjetet sociale po krijojnë një tjetër koncept në lidhje me marrëdhëniet që krijojnë njerëzit dhe mënyrën se si ata shfrytëzojnë kohën, ne duhet të kemi të qartë konceptin dhe qëndrimin e kishës mbi mbledhjet e përbashkëta për të adhuruar Perëndin, mbi kungimin, komunitetin, vllazërinë e të tjera. Sot po përhapet në mas ideja e ekzistencës së të ashtu quajturës kisha online. Qëllimi i saj është krijimi i një lloji vllazërie online, duke justifikuar njerëzit të ndjekin gjithçka nëpërmjet internetit. Kjo sjell si rezultat shkëputjen e tyre nga kisha dhe komuniteti. Çfarë do të thotë kjo? Mos vallë tani nuk është më e nevojshme të shkojmë në kishë përderisa mund të ndjekim gjithçka online? Vallë teknologjia e sotme është aq e mjaftueshme dhe e aftë sa të zëvendësojë një traditë shekullore të ndjekur nga kisha dhe të krishterët? Si të krishterë ne i shërbejmë Krishtit, i cili u trupëzua dhe qëndroi mes nesh. Për këtë arsye duhet të themi fuqishëm stop. Kur shohim që rrjetet sociale dhe risitë teknologjike krijojnë varësi të rrezikshme apo shtrembrojnë vlerat tona njerëzore dhe gjithashtu vlerat e kishës dhe konceptin e saj për vllazërinë. Por a do të thotë kjo që të krishterët duhet të distancohen nga rrjetet sociale? Vetëm pak kohë më parë, patriarku i Rusisë Kirili nxori një deklaratë ku nxiste praninë të krishterëve në rrjetet sociale. Blogjet dhe rrjetet sociale na japin mundësi të reja për misionarizëm të krishterë, në një kohë kur kisha përballet me sulme të ndryshme, shumë më tepër se më përpara. Tani që rrjetet sociale shfaqin një interes të gjerë, detyra jonë është i përdorim ato për një kauzë të drejtë, të krijojmë kushte që të rinë të njihen me Krishtin, të njohin të vërtetën mbi jetën dhe njerëzit brenda kishës, thekson ai. Ad Viktor Gorbach, kreu i departamentit të misionarizmit në dioqezën Yuzhno-Sakhalinsk në Rusi,
thekson se sot njerëzit janë bërë më të shkëputur nga shoqëria dhe interneti është burimi kryesor i komunikimit. Për këtë arsye, prezenca e kishës në të është urgjente. Ne duhet të punojmë dhe të kujtojmë gjithmonë se po punojmë për Zotin ton dhe jo në dobi të disa programeve të caktuara. Të tilla teknologji mund të ndihmojnë për të drejtuar një person drejt një zgjedhjeje të caktuar, por vetëm dashuria mund të drejtojë te kisha. Kur një person e sheh këtë dashuri dhe e kupton se ajo nuk shfaqet si një dashuri me interes, por si një dashuri e pastër, e jotja, e nxitur nga fakti i të qenit i krishter, vlerësohet së tepërmi prej tij. Kujdesi i sinqert i yt ndaj një miku jo të krishter mund ta drejtojë atë drejt Krishtit. Kjo mund të ndodhë edhe për 5 ose 10 vjet, por nga eksperienca ime mund të them që nuk do të doj kaq shumë kohë. Puna misionare është më efektive kur bëhet si zakon te dikush. Të predikosh nëpër stadiume është gjithashtu e rëndësishme, duke qenë se kjo të jep mundësinë ti flasësh një audiencë të gjerë, por kontakti personal është më shumë i rëndësishëm, është i domosdoshëm. Jam i sigurt që rrjetet sociale na japin një mundësi e cila mund të konsiderohet si etike nga kisha për t'u përdorur, thot Ad Victori. Si qenie humane të krijuara nga një Perëndi që nuk na ka dhënë frymë frike, duhet të gjejmë kurajon dhe të mos friksohemi nga risitë që sjell teknologjia, por me zgjuarësi i përdorim ato në dobin ton. Ka disa arsye pse të krishterët duhet ta shfrytëzojnë internetin dhe në veçanti rrjetet sociale si mjete për të shpallur të vërtetën, në mënyrë që njerëzit të njihen me kishën, doktrinën e saj dhe njerëzit që janë në të. Së pari, vllazëria nuk është një shoqëri e mbyllur në vetvete, por një shprehje e komunitetit, misionit, ungjillëzimit dhe rritjes shpirtërore. Rrjetet sociale i zgjerojnë edhe më tej të gjithë këta element dhe si pasojë janë një ndihmë e madhe në krijimin, zgjerimin dhe ndihmën e mëtejshëm të vllazërisë së krishterë. Së dyti, rrjetet sociale i tejkalojnë kufit gjeografik. Ato japin mundësinë e zgjerimit të vllazërisë edhe përtej mureve të kishës, si tempull adhurimi dhe e shpërndajnë ungjillin anë mban botës. Për më tepër na japin mundësinë të përmbushim një nga porositë që Jesui i jep apostujve kur u thot: "Shkoni në të thella dhe hidhni rrjetat tuaja për të zënë peshk." Dhe më pas ata u bën peshkatar njerëzish. E parë në këndvështrimin e kësaj teme që po flasim, rrjetat e peshkatarëve po u alëm tashmë vendi rrjetave sociale. Edhe këto rrjeta kanë nevojë për peshkatarë që t'i përdorin. Peshkatarë që do të duhet të thonë fjalën e Perëndisë me vërtetësi, dallueshmëri dhe mbi të gjitha të shfaqin dashuri të krishterë me çfarëdo lloj mjeti dhe mënyre që të munden. Edhe të krishterët ortodoks në Shqipëri kanë filluar tashmë të jenë prezent në rrjete të tilla sociale, nëpërmjet krijimit të profileve të shumta në shërbim të kishës dhe komunitetit ortodoks në vendin ton. Por në vazhdim shihet nevoja e shtimit të punës misionare, të shtimit të peshkatarëve, si dhe përmirësimit të cilësisë prezantuese. Tashmë në internet, Facebook, blog dhe web ekzistojnë mjaft faqe ku të rinjt mund të informohen në lidhje me jetën dhe veprimtarinë e kishës ortodokse në Shqipëri. Tashmë jeta dhe veprimtaria e kishës së Shqipërisë mund të ndiqet edhe nëpërmjet radios Ngjallja, e cila tashmë transmeton live edhe në internet në web ortodoksalbania.org. Kisha mundohet të bëjë që zëri i saj të dëgjohet, që fjala e Krishtit të arrijë tek ata që kanë vesh për të dëgjuar. Një praktik të tillë po e ndjekin gjithë të krishterët ortodoks në mbar botën. Kisha, duke qenë e pranishme edhe në internet, e shfrytëzon si mjet për paraqitjen e jetës së saj në botë, duke i dhënë mundësi çdo kujt të mësojë më tepër për Krishtin dhe ortodoksin. Në realitet, ekziston një numër i pafundëm faqesh ku çdo kush mund të gjejë informacion mbi kishën ortodokse dhe gjithçka që ka lidhje me të apo dhe mjaft materiale të vlefshme shpirtërore. Më shumë informacion rreth websajteve ortodokse mund të gjeni edhe në adresën orthodoxchristianity.org. Kujdes! Duhet të tregohemi të kujdesshëm në faqet që vizitojmë, pasi jo çdo website është zyrtar dhe jo çdo njëri prej tyre shpreh mendimin e drejtë e të saktë të kishës ortodokse. Fatkeqësisht ekzistojnë dhe faqe që nën emrin dhe imazhin e ortodoksisë i sjellin dëm kësaj të fundit dhe që orientojnë të interesuarit për kishën ortodokse. Përsëri duhet të tregohet kujdes për kundrejt faqeve të shumta, web apo profileve në rrjetet sociale me informacione të paqarta apo thjesht për të tërhequr vëmendjen e të rinjve.
sepse në fund vizitorët përfundojnë duke harxuar kohën kot dhe asgjë nga ato që mund të kenë lexuar nuk u vlejti. Prandaj, lind nevoja që këta të rinj të shikojnë diçka ndryshe, diçka që mund t'ju sjellë përfitim shpirtëror dhe pikërisht këtë mundësi mundohet t'u ofroj vetë kisha. Të gjitha këto që u diskutuan u bën për dy qëllime kryesore. Së pari, që të rinjt ortodoks të ndërgjegjësohen për praninë online të kishës dhe si rrjedhoj ekziston mundësia që ata të mësojnë më tepër për kishën, të rriten shpirtërisht apo dhe të krijojnë miqësi të reja, por duke patur parasysh që këto të fundit të mos ngelen thjesht virtuale, por të shfrytëzohen në dobi të zgjerimit të komunitetit real të krishterë. Së dyti, që të gjithë të rinjt të nxiten për të kontribuar që kjo nismë e kishës për të dëshmuar dhe praktikuar misionarizmin e vet edhe online të zgjerohet edhe më tej. Në kohët e sotme është me shumë rëndësi një gjë e tillë. Prandaj, le të mbajmë në mendje fjalët që apostull Pavli i thot Timoteut. Prediko fjalën, ngul këmbë me kohë e pa kohë, bind dhe qorto, këshillo me çdo zemërgjerësi e mësim, sepse do të vijë koha kur njerëzit nuk do të adurojnë doktrinën e shëndosh, por sipas endjeve të veta, do të mbledhin grumbull mësues për të gudulisur veshët dhe do t'i largojnë veshët nga e vërteta e do t'i kthejnë drejt përrallave. Por ti, ji i kthjellët në çdo gjë. Hiq keq. Kryeje punën e ungjilltarit, përmbushe plotësisht shërbesën tënde. Vini e Krishtit do të shkojmë me krah, do themi predikim që Zili na fal, na pregji dhe u me dëshirë të zjarë, dhe ne u nisëm me agimin në mëngjes. Ky ishte dhe emisioni për ditën e sotme. Në emisionin e sotëm ndoqët dashuria për Perëndin dhe të afërmin ton, të krishterët dhe dëshmia e tyre në rrjetet sociale në internet. Ju rikujtojmë të na ndiqni në FM 88.5 MHz në Tiranë dhe Durrës, 88.7 MHz në Korçë, 93.4 MHz në Elbasan, 98.7 MHz në Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni dhe në websajtin ton, radiongjallja.org. Nga unë, Antea Moçi, miru dëgjofshim në emisionin e radhës. Njerëzia u përujnë dhe nuk duroj ma, dhe dallgët si vish në pata thyena. Dëgjuat emisionin Zëri i Rinis.